Të nërrojë shikujës për shëndetje, jeni me edicionin e lajmëve të orës nëndë këtu në rrati televizionin publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti sot në Austri do të takohet me Kancelarin Federal Austriak Nehammer. Si pas agendës se i do të pritet me ndërimet më të lartë a ushtarake, e shtetërore nga kancelari austriak, më pas do të kenë një takim me dyër të mbyllura. Përve të qështjeve të Balkanit, si në aspektim politik, ashtu edhe në atë të, të siguris, ndër temat e këti takimi do jetë edhe aplikimi Kosovës për antarësim në bashkimin evropian. Kurti do të mbaje edhe një fjalim në Institutin Austriak për politikë evropiane e të siguris edhe në Akademin Diplomatike të Vienas. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeffrey Havenir, ka shkruar në rjetin social Twitter se shtetë dhe bashkuar atë Amerikës kanë partneritet të fort me shtetin e Kosovës. A i këtë qëndrimi ka shprejur pas një mbledhje të takimeve që djek ishte këshqiptani lart i lartë i Departamentit Amerikan të shtetit Derek Shalet. Knetësit Mirprisja dje në Kosovë këshiltarin Sholet. Partneriteti ynë me Kosovën është i fort. Ndërsa ishte këtu, këshiltarin Sholet të takua me lider të ndryshëm përfatsuës qeveritar, e të shëshri civile dhe gazetar, shkroj hovenirë. Nërga të sholët në përfundim të visitës të ti në Prishtin, ta se Kosova duhet të përmbush të gjitha zotimet në kuadrë të dialogut, përfshirë dhe formimin e asociacionit të komunave me shumit serbe. Ndërgo marveshja finale me Sërbin duhet ta ketë njojën reciproke në të qendër. Këtë kërkes e ka e paracitën u dhe heqësit e shtetit, Presidentja Osmani dhe Krye Ministri Kurti edhe në takime këshëltarin e lartë të departamentin Amerikanë të shtetit, Derek Shollet, i cili shëqëroha i nga i idërguar i pësantëm i shtetëve të bashkuara të Amerikës për Balkanin për Gabriel Escobar. Donëse, takimet ishin të mbyllura për medje nga presidenca dhe kryeministria të reguan se në këtë takim u diskutua për situatën aktuale në vend, për sënimit e Kosovës drejt bashkimit Europian dhe për dialogun me Serbin. Zyrtarët Amerikan takuan edhe zyrtarët e partive politike në Kosovë. Në Komitetin e Parlamentit Europian për liri civile, drejtësi dhe qështje të brendshme, do të diskutohet edhe liberalizimi i vizave për Kosovën, marveshja trepalëshe, ku do të votohet. Për votim ka njëftuar edhe eurodeputeti Holandez Reutën. Deri tash nga Parlamenti Evropian ka pasur mbështetje të fuqishme për liberalizimin e vizave për Kosovën, madje e Parlamenti kishte bërë edhe presion ndaj vendeve të Bashkimit Evropian që sa më parë të miratojnë vendimin për të hequr vizat për qytetarët e Kosovës, të cilët janë të vetmit në rajon që nuk mund të udhëtojnë në UE. Një 22 vjeqar është përplansur me makin me këmbësore që po e kalonin rrugën. Nga përplansja kanë vetur të vdekur të pak të në 5 persona dhe 13 të tjerë të lënduar. Gjarja ka ndodhur në një qytet të kinës. Në këtë kronik janë përshirë dhe pamjet të rënda të në Të paktën 5 persona kanë humbur jetën, e 13 jetë janë plagosur kur një automjet është përplasur mbi grumbullin e njerëzve që po kalonin në rrugën në një udhkryq në Guangzhou, qytetin 19 milion banorës në Kinë. Lajmin e ka bërë të ditur medjat shtetërore kineze. Autoritetet e kanë arrestuar shoferin, një 22 vjeçar nga provinca Guangdong dhe po i kryejnë hetimet. Në një video që përqarkullon në për internet, është parë se si drejtuesi i automjetit pasin dalën me të, hedhë para të gatshme në rrugë. Incidenti ka ndodhur rreth orës 17.30 në kohën e asaj që njëhet si ora e pikut, kur shumë automjete, këmsor dhe pjestar të tjerë në trafik qarkullojnë në për rrugë. Nuk djetë shkaku e as motivi i këti incidenti. Të druar shikues, ishte kjo të ra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Si do që djetë, ne do takohem e edhe në edicion në rësë një më bëdjetë. pafshim.